Tani Gerte, se do Gerte ti fillo dhe do, doja mirë kuptimin e të gjithve ju djemve këtu në studio. Burat shkojnë në luftë, nuk trëmben nga një gotë me shëllirë dhe sot buka. Atëherë! Keni hongre dhe gjerën e më të shpifër. Gerte, fillojmë me sfidën tënde, provën tënde ndaj Saidës. Atë quna, bajmë qëtësi në studio, sepse Gerti po bë performancën e vetë. Nuk është nevojë ta pish. No. Nuk mendoj që ju ka qëka që të mërshme. Bravo, pa i të qide me fund, ma. Do të qatë pak pytin kur që ka një me fundat. Gota e dytë, nëse ti... Mund të flasë në fundë se... Qfar mund të dojë Gerti me Saidën që të pi gotën e dytë? Them diçka Gertit, sepse unë personalisht mendoj që ti burri u tregove shumë i ulur në atë 4 minutë aty dhe për mënyrën se si ti e bëre të ndihesh Saidën që ishte në siklet dhe ti gjatë gjithë kohës përpiqeshe që ta bëre të ndihesh e rahat. Për mua, këtu ti e tregove që je burr edhe burr me atë kohë. Po pra nuk është nevojë aty ti. Atëherë, kisha ato. Neda, ka të tjetër për Gertin për gotën e dytë. Takimi, gota e dytë, për mua një takim të dytë sërish me Saidën, po mund ta ideosh ti idenë të ndë të takimi dhe u mendoj që gjithë si produksion duhet të ta aplikoj, pra ta realizoj. Okay. Dhe takimi... Jo, mos ja thuaj të tretën. Ok, nuk e them të tretën. Tani e di ti, në qëse dojë takimi Saidën dhe ti e zgjë vënd të si pse ku... Tani do pish gotën të takimi të ndërshë me Saidën. Ti nuk je një njeri me i keqë në qëse e lëgërti të tipi gotë atë. Jo, pse nuk e lejon, pse nuk e lejon. Sa ka problem me pranoj takimi që me dalë në qëtë. O, Sergio, të lutem. Niko ke arroganse. Gota e dytë është takimi e ëndrave me Saidën. Gota e dytë është takimi e ëndrave me Saidën. Saidën, pse nuk do t'api? E më t'lejnë nëmë vetë, pse t'folim. E ka për mua, e kupton. Po ndu t'a tregoj gjithë se si. Nuk ka as kush edhe as gjo që më ndalon. E vërtetove, nuk ka problem. Edhe këte, edhe këte. Vez, me qëfar është ajo me ki? Është vaj lune djeli dhe veze pa bërë, nuk është e të mërsh me fare. Ajo madje të neutralizon sotën e bukës. A, pra ne e fini bo me ra. Po e trajete që bo. Oh my god. Bravo. Dhe tani gota e tretë. Nëse Gerti, nëse Gerti ti shoh më shumë kjo se ato që ke ti rri pa me hak. Rri aty raha. Po, po, rri aty raha. Po, sa testosteron ka në këtë studio. Hiç ato ti vejo një pia të botë, nuk do ta marr dora dot. Po flet shumë, as ke shalla nuk kemi të rri. Kaloj fyti ato je, mbrapa foj për pia. Po flet shumë. Kaloj fyti ato që ke, mbrapa foj për pia. O Sergio je shumë banal. Je shumë banal. Jo. Je pa shumë në veçmë. Jam të je. E po do të tregoni të kujdesshëm tani, do të mos kujdesni të folur se gjeti këtë gjë që të fundata e parë. Ç'është është ajo? Mos hap sytë më mirë, besoj. Ma të fare është kjo. Ta nuk e pi. Megji gota e tretë është nëse Gerti pi. Është në dorën tënde. Nëse as kusht të detyron ti hash testikujt, por mund të fish marinimin e testikujt. Po më çon marinu. Pa presion fare, do të pish po apo jo është zgjedhja jote. Ta nuk e pi. Ta kishe hoq këtë, e stadia, të kishe qenë më mirë. S'ka gjë se nuk duket. Nuk e pi. Mund ta heqësh. I qo objektin e dyshim, të vendose vit abaka. Dhe dikush të sjelli pak ujë për Gertin, ambulancat i të gjëndja alerta atë jashtë. Tri afer, disa më afer. Perfekt. Hiqe! Nuk a këtë unë s'ma shofë do t'ja më t'a preku në t'igi me... Trupin e huaj! Më t'alë si është të treta? Atër më se pi, atër më se pi, po ujë që se do mund t'pish. Sa të gjërë e tretën? Tani, Gerti, a presion, ta kam përmëndur këtë gjë, nëse do apo jo ta pish, sa larg shkojnë sakrificat e tua për t'i treguar Saidës që ti mund të bësh çdo gjë për të. Më thot drejtën, gatën nuk e pi dot gjithë, por i kompromis. Sa ta kërkoj? Tek një, jo të dy. Ta provosh. Do t'i ndjesh pak shijen. Ta provoj, po. Do t'i ndjesh pak shijen. Po, po nëse bojmë rrah. Quhet, quhet. Se gjithsesi sakrificë ulën të piva parën, piva dytën. Po. Mos e kafshoj, thjesht kaloj poshtë. Po drivet. Okej, okay, stop, Gerti po pi shumë. Ajde një duart rokitje për shokun! Ty është luftëtar! Sa është i furë. Disa ide, e kupton që arë detyrove një burë, një burë, një alamet burë i 2 metra të bëjë në televizion komptar. Që zbëj për një vajzë. Gotën e shkrejta. Se ka shumë qëftë ke? Ha? Se nuk e ke shprejo më për para. E pje që piva? Se nuk e ke shprejo më për para këtë pëlqim. Unë e veproj, nuk flas. Kjo e veprim. Edhe po nuk e shfaqja me fjalor, e shfaqja me veprë. Po nëse unë nuk do të zgjidhja? Po do vite dita.
Po i pyetja kam. Ku e ke varsën? Po shikoj varsën. Shishi. Ku varsja? Vlen. Sa e pash? Nuk ka lidhje. Varsja më kuptoj. Nuk put. Pse nuk put? Jo put. Pse e ke puti? Ha? E ke puti? Jo, jo, nuk e prek varsën. Jo, jam edukat. Jo, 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 lutem. Sepse ai pyet Saiden, okay? Varsja më kuptoj. Kur ti shikosh Saiden, si një person të darkë, të shkëputur nga ty me mendjen e saj dhe personalitetin e saj, nuk ka lidhje se ti ke takime sot të dy dhe hoqja. Jo, nuk thashë bonë kasile, thash ku është varsja. Po pra, po ta shpjegoj. Nuk put, po e kam thuar për të rregulluar. Kjo destino, an kupton mes me këtë. Ditë para se takohen. Nuk ka lidhje. Jo, më ndodh. Gjithsesi varse këtu nuk është. Ktheu bravo Sergio, ktheu. Gerti, ti e beson që është kputur varsja apo e ka ishur vetë Saidja? E beson që është kputur? Edhe po e ka hel vetë. Edhe po kput, gjithsesi qëllimi është që këtu me mua përballë nuk e ka varse. Gjithsesi. Do më thosh që i diçka është. Edhe po e ka hek ajo, edhe po. Dhe kjo ty të bën më të motivuar në qëllimin tënd. Më buzqesh pak, po. Saida e ke hiq vetë varsën ti? Jo, më kput dije. Po, e kam thuar për të rregulluar. Kur e të veshin se nuk po dika, do me menuj sipas imagjinatës vet. Kaq manjakush. Për çfarë e manjakun? Prit, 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 për çfarë? Sepse gjetë një putje të varsës, edhe me përdor sepse nuk e ke vënë. E kam thënë një vjet, dëgjoj mirë, unë thash për ty. Është varsja. Tur për moshën që ke, as ti jo, për moshën që ke. Është varsja. Sepse pas ke futë gjop, as po. Unë s'kam futë gjop. Kush varse, çka ka për të bërë? Ma qetësi, e kuptoj. Apo ke çi frikë që bën autogol, ke frikë që i çon tjetër mund ta morë. Po të ndërpres takimin tat, të kërkoj falje që po të ndërpres takimin tat. Ke shumë takime me ndërprer Omegi, nuk e ndërprer vetë se ka marrën 4 minuta. Po e pe me vëmendje, e kupton. Se s'pa shikoj me vëmendje gjëta që po ndodh. Unë as nuk ngjoj dashi fare. A mund të di tani? Mund të vazhdoj të flas me Jo, do flas pak unë me Saiden tani, meqense pati një akt shumë të fortë në studio për të treguar që ka interes ndaj teje, Gerti. Si e pe këtë sakrificë të Gertit, që si shta fare e vogël, Gerti vazhdojnë të ketë cikleta e shëndetësore? Sa të pipa, i që ujë. Me rezik apo jo, si ndijesh? Jo, jo, jam mirë, për zotën, të vetëm shikon qartë. Okej, Saida? Nuk e prishe ka që dëmë, mbas meje. Pavarësisht se nuk e ka shprehur, tani po e shpreh. Dhe nëse unë nuk do e kisha zgjedhur çfarë, do rri e kështu. Jo, nuk e diet. Gjithsesi nuk e diet, a kupton. Në më ke pjesa funin për çeve shumë me mënyrën si e tregove veten. Se unë jam i vetmi, mendoj që masha jote nuk ka se je vogël. Thjesht je gjenuina. Je gjenuina, nuk e as gjë të keqe nuk ka për atë veprat që bën. Të falenderoj që e vlerëson këtë gjë, edhe që e shef pak ndryshe në ato tjerët. Vëdhëm të. Saida, e shikon pak me... Pra, ke një këndvështrim tjetër tani për Gertin pas këti akti që bërë? A është me interesant a i në sytë e tu? A të gujë, jo. Që është qështi, a të ma? Po, me ndoj që po. Gjë Saida, Sergio. Saida, më shikon nga Sergio. Pulit syta, më duhet a përsëris në Saida se me ndoj që me ty duhet të them pulit sytë në qëfë se ndihesh e rezikuar ose e kërcënuar. Jo, fare, nuk ka lidhje. Po tani bëri kaq shumë gjëra. Ti lëmë gjatë. 50-50. Pra, sidoqoftë është një prani interesante për ty në studio. Po, normale. Okej. Ju lutem, afrohuni në vendet tuaja. Je mirë. Po, jam mirë. Sigurt. Ndërkohë që marr një koment nga Neda Balluko. Neda Balluko mendon që aty ndodhi një moment shumë i bukur i Saides kur i bëri këtë pyetje që ti je ky që je, po nëse unë nuk do të kisha zgjedhur, do kishe ndenjur aty në heshtje dhe kjo mua më erdhi si realisht Saidia pjesa e saj femërore, e gruas rritur që po zbulon një djalë të ri dhe ka një pyetje shumë të zgjuar, pra i lind një pyetje shumë e zgjuar. Dhe unë mendoj Saide që ty kjo të erdhi sepse ai djali nuk të trajtoi si 22 vjeçar, ai djali të trajtoi si të barabartë, të trajtoi njësoj me vete. Po, dhe kjo ty të dha mundësinë që ti të vësh boni barës. Kjo ty të dha mundësinë të vësh mendjen tënde, zemrën tënde dhe të gjithë veten tënde ta vesh në punë, dhe të studiosh edhe të zbulosh këtë djalë. Thon kjo, ai Gerti më ka treguar para ca kohë që ka një dhuratë që e mban dhe nuk ta ka dhënë. Dhe kur e kam pyetur që Gerti, pse nuk ja dhe Saides dhuratën? Po tha ishte një moment i bukur për atë, tha, dhe nuk doja t'ja prisha lumturinë. Është e vërtetë? Shumë e vërtetë, po. Dhe treguaj ndjesit po nxjerr diçka. Tash ishi ç'a ndodh? Ti me këtë që bëre sot,
është sigurt Gerti që nuk do i kesh të gjithë njerëzit provet e stënde. Pra do i kesh publikun të ndarë. Disa do të gjykojnë për keq, disa do thonë bravo të qoftë. Ama ajo që un kuptoj nga kjo situata është që ti nuk e ke çar kokën fare për publikun, ti ke dash vetëm vëmendjen e kësaj gocës. Dhe un mendoj që kjo gjë është për t'u vlerësuar. Që ti nuk e ke atë toksicitetin e famshëm që ne e kemi bërë këtu, e kemi thënë, stërthënë, jemi sulmuar për këtë dhe jemi miratuar për këtë, po ti ishe vetëm drejt dhe ke një qëllim. Të pëlqen kjo goca dhe do ta bësh për vete. Okej, okay, mirë, Neda. Ne do të shkojmë në një takim. Vajzat e djemë, e di që është e pamundur për ju që të mblidhni veten dhe të merrni frymë për të kaluar nga një klim në tjetrën, por do ta bëjmë tani.